Pajal tregon arsyem se nuk flet me kushin. Ja çfarë ka ndodhur. Prej disa ditësh në mediat indiane është përhapur lajmi se aktoret Sanaya Irani, e njohur si Kushi, nga seriali Si ta quaj këtë dashuri dhe Depali Pansare, e njohur si Pajal, nuk flasin me njëra tjetrën. Në një intervistë për mediat indiane, Depali ka dhënë edhe arsyen se pse ato nuk flasin me njëra tjetrën dhe me sa duket shkak është bërë roli kryesor. Rolet kryesore marrin gjithë vëmendjen e serialit dhe kjo më lëndon. Unë kam luajtur disa role gjatë karierës time dhe përsëri regjizorët më telefonojnë për të më kërkuar role të vogla. Roli im në serialin Si ta quaj këtë dashuri thuajse nuk fliste fare, u shpreh aktorja. Jo, nuk dua të them që nuk flas me Sanaya Iranin vetëm sepse kishte rolin kryesor, por nuk më ka ardhur mirë që regjizori im e vinte gjithmonë në plan të dytë, shtoi ajo.